Ngjarje rënd në Lezhë, e mitura bie nga balkoni. Një ngjarje rënd ka ndodhur ditën e sotme në Lezhë, nga ku mësohet se rreth orës 19:45 në lagjen Skënderbeg dyshohet se është rrëzuar aksidentalisht nga balkoni i banesës një vajzë e mitur 4 vjeç. Sipas policisë, e mitura është transportuar menjëherë drejt Spitalit të Traumës në Tiranë për të marrë ndihmë mjekësore më të specializuar. Ndërkohë, grupi hetimor ndodhet në vend ngjarje dhe po punon për sqarimin e plotë të rrethanave të kësaj ngjarje, njoftimi policisë. Lezhë, informacion para prag. Rreth orës 19:45 në lagjen Skënderbeg në Lezhë, dyshohet se është rrëzuar aksidentalisht nga balkoni i banesës një vajzë e mitur 4 vjeç. E mitura u transportua menjëherë drejt Spitalit të Traumës në Tiranë për të marrë ndihmë mjekësore më të specializuar. Grupi hetimor ndodhet në vend ngjarje dhe po punon për sqarimin e plotë të rrethanave të kësaj ngjarje.